Mevlan Shaba nuk I ndahen brunet, pas Ledianes me historinë e tyre që pati në emisionin e dashurisë sezonin e shkuar, këtë vit ai tashmë e ka me efin fillimet e historisë së tij, por gjithmonë një bjonde I prish punë, siç ka qenë sezonin e shkuar Antonela Berisha. Këtë sezon, siç duket, ka ardhur enkas Fiolloreta, e cila po përsërit të njëjtën histori. Duket se është po e njëjta nëse të gjithë e vënë re Mevlan Shaba. Edhe sezonin e shkuar, edhe këtë sezon, është në një trekëndësh të cilin nuk ka dashur ai ta krijoj, por kanë ardhur rrethana. Fiolloreta ka ardhur enkas për Mevlanin dhe është deklaruar vetëm për të në program, ndërkohë që Efi ka ndërprerë çdo kontakt me Mevlanin, por siç duket Mevlanit ende nuk I ndahet zemra nga Efi. Sezonin e shkuar, Lediana dhe Antonela kanë luftuar për dashurinë e Mevlanit, që në fund rezultoi që asnjëra prej të dyave nuk mundi ta ketë në krah. Këtë vit janë dy protagonistet e reja, Efi dhe Fiolloreta. Se si do të shkojë historia e Mevlan Shabës këtë sezon, mbetet për t'u parë.